Nderuar, ju rikthejmë sërish në momentit për cilin për 8 vite resht në mënyrë monotone diskutojmë për projekt buxhetin e qeverisë VMRO-BDI. Që edhe si vjet është bë bajat, po aq sa edhe në këto 8 vite të shkuara me ripërsëritje të projekteve të njëjta. Shifrat edhe në këtë projekt buxhet, në vend që të paraqesin reflektim të djersës, mundit, vuajtjeve, pse jo edhe lotëve të qytetarëve, në vend që të përkthehen në projekte për këta qytetar, këto shifra edhe si vjet janë thjesht numra që nuk do të thonë asgjë për qytetarët, që në fund fundit janë ata që mbushin buxhetin dhe për cilin diskutojmë ne. Këto shifra që ne paraqitur për diskutime edhe si vjet, nuk u japin qytetarëve asnjë shpresë për të ardhmen. E ripërsërisim çdo vit, se duket që këta të qeverisë nuk duan të mësojnë. Buxheti ka të bëjë me qytetarët dhe duhet të jetë në funksion të tyre. Shifrat në buxhet duhet të jenë aty me një qëllim të vetë, të tregojnë zgjidhje për problemet e qytetarëve dhe jo të rrisin këta probleme. Shifrat duhet të tregojnë se kjo qeveri kujdeset për zhvillim të barabartë të gjithëve në banimeve për gjithë qytetarët e saj. E jo të tregojnë një anshmëri. Duhet të shohim në këto shifra ndarje të drejtë të buxhetit e jo diskriminim në baza etnike. Tumarës shqiptarëve të Maqedonisë për çdo vit me nga 1 miliard euro për mbushjen e buxhetit. Dhe të mos u kthesh atyre asnjë cent si investim. Kjo nuk ka emër tjetër përpos apartheid ekonomik. Ti shfrytëzosh pasuritë natyrore në përvendbanime shqiptare. Vetëm për etni tjera, kjo nuk ka emër tjetër vetëse eksploatim i egër. Por ama të lejosh që populli të përjetojë apartheidin ekonomik dhe eksploatimin e tej skash. Dhe më e keqja, të japësh kontribut që kjo të ndodhë. Kjo vërtet nuk ka emër tjetër, përveç se tradhti e pastër. Dhe ky është përshkrimi më i butë, simbolik, që mund t'ju bëhet buxheteve të qeverisë VMRO-BDI. Apartheid, eksploatim dhe tradhti ndaj shqiptarëve. Më keq do të thoni, nuk ka. Në fakt ka. Ka se kur bëhet fjalë për BDI-n, gjithnjë ka më keq. Me çdo kush mundohen ta mbrojnë tradhtin, ta shesin si vlerë, si mburje, si qytetari. Gjatë diskutimeve për buxhetet e këtyre 8 viteve, çfarë nuk kemi dëgjuar nga Partia Shqiptare në Pushtet BDI? Me një fanatizëm për t'u pasur lakmi, ata kanë mbrojtur me çdo kush apartheidin dhe eksploatimin e egër që u bë shqiptarëve dhe vendbanimeve të tyre. Kemi dëgjuar dhe dëgjojmë falënderimet të panumërta të funksionarëve të BDI-s ndaj VMRO-s. Ka pasur vite që buxhetet i kanë shpallur madje edhe si buxhete historik, buxhete ku është marrë maksimum hisja e shqiptarëve. Mirëpo realiteti është krejtësisht tjetër dhe flet ndryshe. Tet buxhete, po aq ribalanse, rezultatet janë zero. Në çdo projekt buxhet në letër figurojnë edhe disa projekte, por ato asnjëherë nuk realizohen, po shtyhen nga buxheti në buxhet, nga ribalansi në ribalans. Tashmë 8 vite i rishohim të njëjtat projekte dhe na ndodh shpesh të mendojmë, po mirëve, kjo rruga a nuk ndërtua ende? Po ka 8 vjetë që sipas BDI-s është në fazën e fundit? Po një kanal i Haraçinës i duan 10 vjet të përfundoj? Vendkalimi kufitar Lojan Miratoc, veç një zot dhe një plak i Lojanit e di se kur do të hapet. Një teatr e një bibliotek në Tetov, as që ka ndërmend të filloj. Vetëm si ja gërmoni themelet kot, saher afron koha kur diskutohet për buxhetin, për treguar se përpunohet diçka. Teatri në Shkup, as që ka ndërmend të mbaroj, a na umburët vjetë që në shtator dhe të shojmë shfaqen e parë në të. Zonat e lira ekonomike në vendbanimës shqiptare, as që kanë dërmend të funksionojnë ndë njëherë. Të mos flasim për ujë, kanalizime, rrugë, ndriçim publik, shkolla, spitale.
këto gjëra ose nuk ekzistojnë, ose janë në gjendje të mirushme. Jeta e shqiptarve si pasojë e politikës diskriminuese qeverisë, VMRO, BDI është bërë papërballueshme dhe pa perspektivë. Shqiptari është varfëruar deri në atë masa që mirëqenia për të është vetëm ëndër. Shqiptari sot nuk lufton për një mirëqenje. Shqiptarit i goditet integritet, digniteti i çdo familje shqiptare, sepse ne sot luftojmë vetëm për mbijetesë. Varfëria që ju e mbillni tashmë 4 vite sjell vetëm mjerim e vuajt. Të nderuar ministrat BDI-s, që jeni fshehur prapa zyreve dhe kabineteve të juaja, a i keni parashtruar ndonjëherë vetes dhe qeverisë në të cilin participoni pyetjen themelore sa i përket buxhetit? Këto shifra që na i paraqisni, si ti përktheni në mirëqenje, punësim, zhvillim dhe investim në vendbanimet shqiptare? Unë jam i sigurt se asnjëherë nuk e kam bërë një pyetje të tillë. Fundja kush ta bëj? Ministri i Ekonomisë, që deri tani asnjë projekt nuk ka investuar për vendbanimet shqiptare. Ministri i Arsimit, që nuk është në gjendje ta tërheq një libër, një tekst shkollor që ofendon nxënësit shqiptar. Zëvendëskryeministri për implementimin e marrëveshjes së orrit, që pas 4 viteve mundohet vetëm të vjedh para prej shqiptarëve dhe asesi mos për kujdeset për investimin, për realizimin dhe implementimin e kësaj marrëveshjes. Apo ministri i pushtetit lokal, që ma mërmendja 99% të shqiptarëve nuk e din se kush është, sepse nuk e ndihet zëri, s'ka asnjë projekt pas tij. Apo zëvendëskryeministri për eurointegrime, që po shohim ndahen mjete të mëdhaja nga IPA fondet dhe asnjë denar nga ato mjete nuk përfundojnë nëpër vendbanimet shqiptare. Kush të bën kësi pigje? Kryetarët e komunave? Ai çajirit që e ka shëndruar komunën në geto? Kryetari e komunës Tetovës, që vërshimet mundohet të imbron me çadra? Apo 24 karatë i Gostivarit? Po ju deputet BDI-s, a ja parashtrojnë ndonjëherë këtë pyetje vetës suaj? Jam i sigur se këto 8 vitet e shkuara asnjëherë se keni bërë këtë pyetje. Se keni bërë, pa mendonit paktën të filloni të bëni? Për krajën tonë këtë drejtim e keni pasur çdo herë, por ju as që keni dashur të shikoni, sepse i bindeni verbërisht urdhrave të ministrave dhe udhëheqësisë suaj aktuale, që tashmë janë të dëshmuar se janë tërsisht të korruptuar. Ne vazhdojmë edhe si vjetë që shtrim dorën me amandamentet tona që të propozojmë, amandamentet që janë funksion të ndarjes drejt dhe të barabartë buxhetit, të marrjes së hisës që na takon për vendbanimet shqiptare. Të nderuar qytetarë, ne jemi tërsisht kundër dhe nuk do të pranojmë projekt buxhetin për vitin 2016, sepse njëjtë si 8 buxhetet e shkuara të kësaj qeverie, edhe ky buxhet prej 3 miliard eurosh adreson vetëm 1% për shqiptarët e 99% për të tjerët. Varfron shqiptarët dhe ofron bollëk e luks për qeveritarët. Dhe ja pse e themi këtë. Projekt buxheti i vitit 2016 marginalizon rajonet apo vendbanimet me shumicë shqiptare në gjitha segmentet e politikave të zhvillimit shoqëror, edhe atë në politikë ekonomike, arsimore, kulturore, shëndetësore, duke mos lënë anash edhe politikën sociale. Do ta shikoni edhe gjatë ditëve që ne do të diskutojmë për këtë projekt buxhet, se më të nuk do të ndërtohen rrugët, do të ngelin ashtu tek vendbanimet shqiptare gropa e lloç, në cilën fëmijët ton shkojnë nëpër shkollë. Edhe shkollat nuk do të ketë si vjet para për ndërtimin e çative të shkollave në ato vendbanimeve ku mund t'ju bëjnë fëmijëve ton bikohë. Nuk do të pastrohen as si vjet shtretrit e lumeve që kërcënojnë të përmbisin shtëpitë tona. Nuk do të ketë ura dhe as si vjet
nuk do të shikoni do të shfaqin teatrin e Shkupit. Të ndëruar qytetar, nëse analizoni shifrat në buxhet, do ta shihni se edhe si vjet është e njëjtë. Ndahen mjetre, qindra milione euro për ndërtimin e projekteve që s'kan të bëjnë as pak me shqiptarë. Vazhdon ndërtimi i objekteve administrative, ndërsa në përvendbanimet shqiptare nuk ka asnjë investim i tillë. Diskriminimin e përmendëm e ke kudo. Në zhvillimin rural dhe regional dhe në përkraje të ndërmarrjeve të mesme dhe të vogla, do ta shihni se për shqiptarët nuk parashihen asnjë denar investim. Gjitha mjetet që janë parapara për zhvillim kurse rural përfundojnë në vendbanimet maqedonase. Investimet në sferën e kulturës vazhdojnë, shqiptarët ngelin në margjina. Vazhdojnë që vetëm disa projekte simbolike t'i kemi në projekt buxhet, ndërsa në fund vitit asnjëherë mos përfundojnë dhe mos ndahen mjete për të realizuar në këto buxhete. Sisoj, kemi tallje përsëri me teatrin shqiptar në Shkup, bibliotekën Tetov, Muzeun e Alfabetit Shqip, vetëm nga 2000 euro i ndajmë. Qendrën konservatore në Gostivar e kështu me radhë. Ndërsa për projektet tjera maqedonase ndahen 3 miliard denar. Për shqiptarët 0.59%. Investimet në sferën e arsimit. Gjena u lëvdruat se UŠT-s ja pasmirit financët. Është turp. Ja grafikonet që dëshmojnë se edhe po të hipin gjithë deputetët e BDI-s në grafikonin e UŠT-s, për sëri nuk do të mund t'ja kalojnë investimeve që bëhen për universitetet maqedone. Është raporti 10-1. A keni parasysh se bëhet fjalë për 1 milion shqiptar, 1 milion maqedonas? Po as student shqiptar, po as maqedonas, raporti diskriminimi është 10-1. Kushtet në cilët mësojnë studentët në këtë universitet janë jashtë normales. Në shkolla fillore mbahen ligjërata për studentët. Dhe këtu merrni guximin, thoni se kemi rrit financat për Universitetin Shtetëror të Tetovës. Është qesharak. Investimet në sferën e shëndetësisë. Klinikën e Tetovës dhe Spitalin e Përgjithshëm Kërçov. 2.73%. A në investimet në për klinika tjera, bile edhe në Shtip, 97.2%. Investimet në infrastruktur, Tetovën, Zajazin dhe Likovën bashk, besoni se kishmi të vështirë të bëjmë grafikon, sepse nuk ka, janë të ndara vetëm 38 milion denar, ndërsa investimet kapitali në pjesën e komunitetit Maqedon janë mbi 5 miliard denar. Dëgjuat, rrugët, Shkup, Shtip, Shtip, Koçani, Shtip, Kavadarës, Ohër, Peshtani, e lloj-lloj rrugë tjera që për këtë vit janë para pa të investohen dhe të ndërtohen nga kjo qeveri. Nëse thoni ende se rruga që ndërtohet prej Kërçove deri në Shkup, deri në falni Nohër, apo prej Zvori, se është projekt shqiptar, i bie njëtë si kurse Sharlo me Nexhatagollin. Kjo është e njëjta. Nëse Sharlo është Nexhatagolli, atëherë edhe ajo rrugë që ndërtohet prej në Kërçove deri në Nohër është për interesat të shqiptarëve. Vazhdon ndërtimi i vendkalimeve përkombësor, Dojran, Veles, Krushev, Berov, Mavrov, Rostush, Teleferiku në Vodno, furnizim me ujë Peshqevës, infrastrukturë në Hekurudh, korridorin 10, korridori 8, Harohet. Investimet në bujqësi, edhe këtu,
Shqiptarët janë të diskriminuar nga subvencionet që marrin buqit. Për shkak se shqiptarëve asnjë institucion nuk ju del në ndihmë t'i pregadisin dokumentet që t'aplikojnë që edhe ata të marrin subvencione nga buxheti. Subvencionet kalojnë vetëm nëpër tek Maqedonasi. Të nderuar qytetar, ne edhe në ditët në vazhdim me amandamentet që kemi dorëzuar, do të mundohemi që t'ua themi të vërtetën përsa i përket buxhetit. Me fakte dhe argumente do të dëshmojmë se shqiptarët diskriminohen në mënyrën më brutale të mundshme përsa i përket buxhetit. Faleminderit.